Dy të diela përpara Krishtlindjeve, kisha ortodokse, kujton dhe kremton të gjithë etërit, profetët dhe të drejtët e dhjatës së vjetër, të cilët jetuan para Jezu Krishtit. Ata, me profetësitë e tyre, me begimet dhe sigurisht me jetën e tyre, mbajtën të gjallë shpresën për lindjen e shpëtimtarit. Këta persona u përballën me situatat dhe sfidat e ndryshme të jetës, duke patur besim dhe duke komunikuar me Perëndin. Ata ia dedikuan jetën e tyre Zotit dhe ishin në gjendje të dallonin të vërtetën nga gënjeshtra, mashtrimin nga e vërteta, të shenjtën nga profania. Kështu, këtë të diel besimtarët ortodoks kujtojnë etërit dhe profetët që jetuan nga kohët e lashta, mbi 10 shekuj para Krishtit deri në kohët afër lindjes së tij. Profetët ndryshëm jetuan në epoka të ndryshme në kushte të ndryshme. Disa jetuan në periudha të skllavërisë dhe disa të tjerë në vite prosperiteti. Disa u bën të famshëm dhe të tjerë mbetën të panjohur. Të gjithë profetizuan për të njëjtin person, Mesian, shpëtimtarin, në mënyrë të tillë që njëri të plotësonte tjetrin. Perëndia në kohë të ndryshme përdori njerëz të ndryshëm për të zbuluar birin e tij. Jezu Krishti nuk është thjesht një njeri i madh, ai është Mesia i lajmëruar që parathamë profetët, biri i Perëndisë, shpëtimtari i botës. Ky është dhe mesazhi kryesor që morën sot të krishterët ortodoks dy të diela përpara festës së ndritshme të Krishtlindjeve.